نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد أشرقت نفسي بنور. لا إله إلا الله. Hadithi 71 nga Ebu Said el-Hudri radiallahu anhu për cilët se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Vërtet kjo botë, dynjaja, është e ëmbël dhe tërheqëse dhe vërtet Allahu ju ka bërë në të mëkëmës, zavends. A ju veshtrën si veproni, andaj ruajuni dynjas dhe ruajuni grave, sepse vërtet intriga fitneja e par e Beni Izraelve ka qenë për shkak të grave. Këtë hadith e transmeton Muslimi.